Mirë mëgjes që të gjithë e mirë se vini në program, është Wake Up edhe për sot i hapur 11 tor 2024, dite premte. Për Dankon është akoma ejnte, kam përshtypjen. Dankon? Për Dankon është shtun. Dankon është, po, ka filluar që të mërkurën, vazhdojnë akoma. Është një big party për Dankon edhe thjesht. Jemi njerëz që vim hyme dalim atje. Pari, më kaloi dhe Vugi, më kaloi dhe Danko. Danko ka thënë mëngjesit. Mëngjesit. Ja ku janë. Një qetësi e bukur atje tek regjia, po. Shpresoj të jeni mirë kudo që jeni edhe juve që po na ndiqni në këto momente, në makinat, në shtëpit, kudo që jeni, në Gjermani, ku diun se çfarë. Onë të gjithë botën. Marr vazhdimisht kështu, merren ca mesazhe dje, një ishte nga Suedia, një ishte nga Gjermania dhe një ishte nga Franca. Të njerëzve që ndjekin Wake Up-in edhe thoshin zgjatheni këtë program, bëheni edhe në fundjava. Mirë, thash, do ta shikojmë punën. Po ne ndi pushimin apo çelësh? Po thjesht shu delete. Ne jemi pafundësisht të kënaqur dhe jemi shumë mirënjohës që ju na ndiqni, okay, se nuk ka kënaqësi më të madhe. Ka një kënaqësi që është pak më e madhe, po. Pastaj do kthehej në Big Brother, se njerëzit mësohen zakonisht, edhe kur janë para ekranit, shohin të njëjtit njerëz zakonisht, edhe duke sikur janë në shtëpi, edhe duan të dinë çfarë bëjnë këta njerëz, jo vetëm çfarë flasin njëri tjetrit, çfarë çapin, kur i. Mami ka një kamera. Sot e mam mos u bëj si para kuqe, më të vërtetë. Edhe ti e ke dëgjuar mamin shumë. Po ja, në brenda të televizionit, në koncerte, festivale, kështu gjërash. Shumë mirë nga mami. Çfarë është para kuqe? Para kuqe, ku diun? Vakancësh prej ta studion. Po sigur ka shtello motor dha. Jo, kam shoh dollaro. Dollarot janë. Para kuqe është 2000 lekë. Si? 2000 lekë. Është tani, po kur ka dalë shpreha, kush e di çka qen? Po lekë qen kur ka dalë kjo shpreha se ka dalë. Frangari. Do studiuar. Frangari, mund të qen Frangari në kone zogut kur ka dalë ajo gjë. Çfarë po thotë blendi? Po thotë që më flis sot mëngjes. Edhe neve. Zakonisht jam para alarmit, sot me alarm kam parë ëndra natën, gjëra që si mbaj më të fare, më thon drejtën, po. Na i thuaj, do t'i shpjegojmë në video. Ishte kështu si. Edhe ti si Bora Zemani. Më dhe unë si bërë zemë marë. Bërë. Ka bërë një story që thotë, këto ditë nuk ndje mirë, po shikoj shumë ndra të këshia dhe të pakuptim të, apo ju ndodhe dhe juve një taj gjë? Po. Dhe me sa duke të përndonë shumë njerëzve. E odhë si pjetin publik shumë. Po. Mund tjetë koha, ku di unë tani? Êshtë koha. Filona vesh mbushet hëna, kur mbushet hëna ka ëndra. Pas kemi një përbashkët në borën. Okej, okay, shumë mirë. Super. Shkojmë te kënga e parë për sot dhe fillojmë programin 73 minuta në këtë moment. Mirëmëngjesi që të gjithëve, ju urojmë më të mirën nga Wake Up në Top Albania Radio dhe dua t'ju them se programi sot është i ngjeshur. Është duke, domethënë ata tegelat janë duke u çar gati, po, sepse ka shumë po. Sa të kam barkun e madh. Ka ndodhur ndonjëherë ty? Mua? Ai që do tiki në një kopës. Jo, e këtë. Po me janë grisur një palë pantallona. Kam halë tjera. Pak të si ke grisur vetë, në fera o sa. I kam grisur një dyqan dhe i kam me vrapë se merdi turp. Ule shumë shpejt. Duke se nga ndodhë dhe muaj. Nuk ishin masajime. A, ishe duke i provuar. Po i provoja. Kam dashur të... I paljohës dhe i vura aty dhe i ka... Po, ashtu duke shumë. Më shakti, i ke më shakti në gjitura. Se në të kundër do i kisha thënë që i ngrisa, po ndjeva shumë keq me veten. Kam qenë sa kile më shumë. Mirë, justifikohet. Tani mund të shgrisësh pantallona sa duash. A ka lëmë të këngë e parë? 707 minuta. E shprejnë një dëshirë një qeni. Okej. E shpreh. E shpreh. Super. E shpreh, kisha gati. Tani, kalem të pyetja e ditës. Dhe për sot është kjo. Posterin e kujt keni mbajtur në mur gjatë adoleshencës? Në shkruani 069-442-8873. Pra, keni mbajtur ndonjë poster në kohën e adoleshencës? Cilin? Një grupa, një aktora, ku diun? Një këngëtare. Për shembull, mua më kujtohet nga që jam rritur me dy kushurinë të mëdhenj në shtëpi, që i them motra dhe vllaj. E para njëherë kishim shpinë dhe dhomën të ndarë në dy parti. Okej. Okay. Se dikush kishte posterin e Juventusit dhe dikush të Milanit. Sa Liberishës dhe dikush të. Edhe ziheshin, ngriheshin të dy ata, e kupton? Në mes kishim Michael Schumacherin në krye, okay. Dhe poshtë kishim Backstreet Boys-at. Kush mban një poster të Michael Schumacherit? Po, të katër çunat. Se kisha dëgjuar. Motra ime. Kishte tani nuk e di nëse bëhet më kjo, por gjatë viteve 90, edhe më tutje pastaj posterat ishin në përdhomat e atyre që kishin dhoma, duhet të them. Un kam pasur një kështu të vogël të Sylvester Stallone si veshur me doreza si Rocky kështu, sa isha në box, po un s'kisha një dhomë timen. Domethënë përdorja dhomën e prindërve për të dëgjuar muzikë dhe kështu gjërash, po pastaj flija në
Në dhomën e ndjenjes, kisha dhe gjyshit në shtëpi, po, ta ngjisja gjyshit. Ja, dhomën. Ai mbante në xhep. Ali Pashën kishte gjyshi, një poster të madh Ali Pashës që ishte kështu. Kurse kështu postera nuk kisha, po kam pas një shok edhe ishin këto revistat Bravo, quheshin. Bravo. Revistat Bravo ishin revista gjermane, po ju jeni goca të reja, po. Në atë kohë që keni lindur ju, këto revistat kanë qenë akoma shumë popullore, vitet 90. Ishin revista muzikore gjermane dhe gjithmonë në çdo numër të revistës dilte një herë në javë dhe vinte edhe këtu. Kishte një poster që mund ta shkëpusje nga faqja, domethënë se ishte i bërë i tillë që ishte në mes. Që pastaj po, edhe mund ta vijë në mur. Edhe ishin ato grupet që ishin në atë kohë, domethënë vitet 90, kishte një herë mund të gjej këtë, një herë atë tjetrin, një herë këtë tjetrin, Madonna apo diun se çfarë, domethënë me radhë njerëzit i ngjisnin, po kam pas një shok. Blizzard Aslani. Fabi dhe Felisi, se njifet Fabi këtu në rrethet e Top Albania Radios, ata e kishin dhomën kur shkonin bëjmë party atje. Ata kishin të gjithë dhomën se flinin bashkë. Po, cili poster të ka bërë më shumë përshtypje në dhomën e tyre? Më ka bërë përshtypje i grupit Poison. Sepse ky këngëtar ishte aq i bukur sa duket, edhe si goc. Edhe si gjata. Më shumë duket si goc sesa si çun, më thënë drejt. Thoshë, "Ua, ç'a king e kjo." Prita se është çun. Kingu. Ne ke parasysh po, ishin ato hair bands të. Po, flokët e gjata. Pastaj Metallica dhe Bon Jovi, ata kishin gjithë, ishin metalar kështu edhe gjithsesi. Të lexojmë një dy komente çfarë thon njerëzit. Cane thotë, "Gjergj Kastriot Skënderbeut mbi kaj pikturë në xham." Gëzimi thotë, "Të gjyshërve në një kënd muri ishin krenari për mua." Resmia thot kalendarin që blinim foton besoj se foton. Foton, foton, për këtë përmendim. Resmia thot kalendarin që blinim për fundin e vitit e kishim si foto. Gigi thot 45 vjet Enver Hoxhën, 30 vjet Seri Berishën. Po pse mar djalë? Hajde Gigi. Pas ke rrugë gjatë. Shifte ëndra të këqija natën. Sony thot Naomi Campbell, Cindy Crawford, shumë bukur oshe, Backstreet Boys, Gwen Stefani, Spice Girls, Jean-Claude Van Damme, Jackie Chan, Raul Bova, Ornella Muti, Adriano Celentano. Ano e të tjerë e të tjerë. Pasi kanë parti atje, PD-di mungoka. Po gjithsesi. Luna thotë ka mende një poster të Enrique Iglesias. Enrique. Shumë shumë mirë, kështu që na shkruani juve për posterat që mbani në mur gjatë adoleshencës, është një dukuri që njerëzit e kanë qejf, ata që dëgjonin kryesisht te muzika ishte që rrikte më shumë. Po këta ishin grupet e mëdha të asaj kohe. Po themi, që shikonim edhe në MTV edhe këto gjërat e tjera dhe kur gjenim në një poster, nëse e gjenim dot pasaj, kishim shumë dëshirë që ta ngjisnim në mur ata që kishin mure. Në shtëpitë e tyre, se ishte kishte edhe shtëpi pa mure, thoshte. Thoshte shikon te qiellin ai thoshte, po çatia ku është? Oh god. Gjithsesi, shkojmë tek kënga e ditës për sot e cila është nga Prince. Ndodhi që në datën 11 tetor të vitit 1981, The Rolling Stones trasin Prince për të hapur koncertin. Janë gjithmonë këto grupet më të reja që hapin koncertet për grupet më të vjetra. Dhe Prince çohet, shkon në skenë, fillon të këndoj dhe e bëjnë ai shumë bu, e godasin me ulërima, saqë e detyrojnë që Prince të dalë fare nga skena, ta lërë përgjysmë. Jo si ishte i keq Prince, asnjëherë s'ka qenë, por se ata që kishin mbajtur për të parë The Rolling Stones thjesht nuk ishin tek rryma e Prince, domethënë ishte një mismatch, si thon ata. Nuk përkisin. Kishin shku për gjë tjetër, e kupton? Kaq. Po presin për Mick Jagger, thoshin ata, kush është çuni? Po për të dalën. Kështu që e nxorën nga skena Prince-in me ceremoni, megjithatë Prince mbetet Prince. Ose artisti dikur i njohur si Prince, pastaj u bë një simbol, pastaj u prap Prince etj etj, sa i çuditshëm ndaj. Por asnjëherë mbret. Rikthehemi për t'u njohur me parashikimin e motit për ditën e sotme. Për këtë të premte në fakt vendi ynë do të ndikohet nga kushte atmosferike të paqëndrueshme, kjo për shkak të kalimit të një fronti të ftohtë atmosferik shoqëruar me masa ajrore të lagështa. Do të ndjeni më shumë lagështirë sot. Brancira mesatare deri të dendura, të cilat në veri perëndim, por dhe në pjesën qendrore të vendit, do të shoqërohen me rreshje shiu të herpashershme me intensitet mesatar. Sa i takon fundjavës, ajo sjell një përmirësim të motit me kthjellime dhe më shumë diell. Dalemi tani tek vendet e rajonit për të njohur me temperaturat përkatëse. Shohim që Prishtina zgjohet me temperatura 11 deri në 22 gradë Celsius, Podgorica 14 deri në 23 gradë Celsius, Athina 22 deri në 30 gradë Celsius dhe Shkupi 13 deri në 27 gradë Celsius. Shkurtimisht u njohet me parashikimin e motit për datën 11 tetor. Kemi një mushkojmë brenda. Mos ia futkot. Pa. Pyetja e pashkëmbullës. Pyetje e pamundur në Wake Up. Pyetja e pamundur sot është vërtet e pamundur. Askush nuk e di këtë përgjigje. Amja. Presim nga ju. 48% e njerëzve ju ka ndodhur të paktën një herë në jetë kjo. Nga gjithë gjëra që mund të ndodhin. Presim ide, po. 48%.
U ka ndodhur të paktën një herë. Konsiderueshëm është po. Kjo, një herë ka rënë në puset. Ku diun? Po shumë. 48% të njerëzve u ka ndodhur kjo të paktën një herë në jetë. Çfarë mund të jetë? 069-442-883. Është një gjë që bëhet rrugë kjo, që mbasi të ndodhë një herë, pasaj shkon... Përqen pra? Shkon prave dhe... Ndoshta, të biesh në puset, për shumë po, se mësohesh. E ke marrë dorën. Kamrën, fiton imunitet. Që që kamrën, e kemi bërë, po. Jo, kështu zbrazit të fanë. Po. Një herë vetëm. Pa dëme, besoj. Pa dëme, pa dëme. Po, unë prandaj thashë se kam dëgjuar që kanë rënë shkretët, prandaj. Po. Jo, shikoj, ishte një puset e vogël, po themi, plus që ishte te lagja, kam qenë me çunin, e mbaj mend ndaj nga mysëmshyri. Edhe ishte një. Ato me kapakun e madh? S'kishte kapak fare, jo. Ishte si hapësirë, kështu si kovjesh dhe si tani dhe ishte muz, bëra ata tregoj. Ull dup. Ull dupe. Po, kështu kom bra. Edhe dhe kishte gjethe vjeshte që ishin hedhur andaj këtej. Ishte një atmosferë shumë e bukur, shumë romantike, unë me çunin e vogël. Tup, mrena kështu. Po ishte deri në gjuhë, domethënë. Po mirë, po kjo pak te gjunjën këtu, sepse e kishin mush me plena, kishin lagja, e kishin menduar këtë gjë. Mirë, një lojë. Le ti hedhim plenat këtu se është më afër, edhe nëse bie dikush, shpëtoi mjet, edhe të gjithë kishin udh plenat atje, domethënë. Ti pranë kështu. Sa bukur si Mr Bean, për bie kështu. Një popull që diku i hedh plenat e veta. Tani nëse do kishte përmbytje kanalizime e kështu gjëra, ato plenat mund të shkaktonin problem, po gjithsesi. Na shkruan dikush. Gati. Gati. Okej. Na dërguat prapa në kohë, në kujtime adoleshence, se jemi dhe në punë, qesh, po atë e ka bërë kështu, jo me smiley, po me dy pika dhe klavën, si, që ka dorë vjetër, do më dhënë, si puna jonë. Kam patur një faqe muri me postera si pas atyre që kisha qef të identifikohesha, që më pëlqenin, do më thënë. Kisha Tom Cruise, një pami nga filmi Cocktail, Luke Perrin nga Beverly Hills 90210, e lezoj anglisht ashtu dita lezoj atë. Dhe Michael Jordan, sipse ishte koha, ishte ikona botërore në një botë e cila nuk kishte më asnjë rrjet social, nuk kishte asnjë rrjet social. Po pra kjo ishte e bukura e posterave, se nuk kishte rrjete sociale, pra që ti shikoje çdo foto të mundshme që ti dëshiroje të një grupi apo të këtyre personave të famshëm. Ja dërgoj nga larg, ndryshe posteri ishte kështu si. Po pra nga larg është, vetëm që e mban telefonin dorë, që kanë sikur më afër fytyrës. Po pra ti ishe gjithkohë se çfarë bëjnë ata, çfarë hedhin. Publikojnë çka për jetën e tyre, ç'a han, ç'a pin, ku rrin, ku shkojnë, partnerin që kanë, partnerin që s'kan. Provokime të ndryshme. Prandaj binim revistën Bravo ne, se ajo kishte kështu interesante gjëra, edhe pse ishte në gjermanisht, askush se lexonte dot. Ha të shikonin fotot, ishin shumë. I shikonin fotot, dhe jo vetëm. Rrjetet sociale në vitet 90, se unë i 90-eve jam kështu adoleshent, por çunat që janë edhe më të vjetër mund tregojnë për Broadway, quhet Broadway, që i vendi ku uleshin, takoheshin. Më vonë pastaj ne quhonim Xhiro në bulevard dhe mblidheshin në bulevard dhe nuk e di se si ja bënim, se telefona s'kishte asnjëri. Shumë prej nesh nuk kishin telefon as në shtëpi për atë punë, por ne e dinim se ku ta takonim njëri tjetrin çdo mbasdite. Çuna dhe goza si qishim, ishte Veni, si quaj. Veni jon. Dhe ti kaloje te Veni dhe te Veni gjithmonë ishin ca njerëz. Posterat kanë shërbyer edhe si motiv për të rinjt, që një ditë ose ta takoje këtë person, këtë këngëtar ose aktor që nuk ka ose të bëshë si ai. Po patjetër, me siguri. Kjo është e lezetshme është. Me siguri. Duhem pyeton veten çfarë posterat ose Redon Makashin, për shembull, do ta pyesë dhe sigurisht është bërë rocker në. Po. Besoj po. Me siguri, me siguri. Kështu. Okej, si takoheshi duhet? Kishit edhe juve vendin tuaj për të takuar? Ishit te Veni ndarke, domethënë siç thuhej atëherë. Çuna goca. Na shkruani pak se përfundoj që kjo histori për sot, kjo pyetje të bëhet kështu si një shtegu i nostalgjisë edhe ecim pak mbrapsht, domethënë. Po. Ja, shumë bukur. Ecim mbrapsht. Indietro, tek Arça Brezi që jeni ju takoheshi te Veni në Facebook. Po, tamam. Facebook, Instagram, pa. Askush nuk mundon, domethënë ishte e sigurt që do ta kohëshe. Edhe në njërë pjesë, po si a bënda as mesaje, as WhatsApp, as një gjë, as të lënë në këtë gjërë, dhe ne ishim antje. Dhe gjithë korrekt. Dije, për shumë, mbasë nërës, po se cili vinte në orarë në vetë, po Veni ishte aty, gjithmonë, edhe aty. Si tipë se kam i përstupje që ju jeni knaqur shumë se ne? Si tregojmë të gjitha. A më se ne jemi knaqur me emoji, tregoj emoji pa fund. Këta janë knaqur me muzikë të mirë, këta kanë kërcyer më shumë se ne, kanë shijuar gjë më shumë se ne. Sigurisht ne kemi muzikë të mirë, po ju keni kërcyer më shumë. Është koha për të luajtur të paftuarin. Ne për sot bëni gati çupa. Të paftuar erdhi me katër opsione. Me katër opsione, po sot kemi sot jemi në Amerikën e Jugut. Do të shkojmë në Amerikën e Jugut, kemi vende latine sot. Kështu që duam të zgjidhni atë që nuk
përket me të tjerë. Por para se të lexoj atë, thotë, por na keni çuar shumë larg, thotë. Unë po çoj edhe më larg me në vitet 80, meqense vizatoja, thotë, pas derës së dhomës kisha bërë me shkumsa, me ngjyra Rosakun, Donald Duck, kam përshtypjen pra teka, dhe Tommy the Jerry. Po i kam mbajtur me shumë luftë sepse duhet të lyhenim çdo verë, se vinin bojaxhind atje pas atë. Ndërsa dikush tjetër thotë brezi viteve 60, 70, 80 kanë mbajtur në mur dhe hartën e botës, hartën e Shqipërisë, kalendarin vjetor, fotot familjes vendosura, të futura në kornizë, shtëpinë e partisë dhe udhëheqësit e tjerë e tjerë, thotë pak me ironi aty në fund. Kështu që na shkruani cilët janë posterat që mbani në muret tuaja kur ishit adoleshent. Tani shkojmë tek loja. Pra katër kategori zonën e jugut. Kush e morim sër çunën? E para është Peruja. Kolumbia. Brazili. Bolivia. Okej, kështu që kemi Peruja, Kolumbia, Brazili, Bolivia. Ju duhet zgjidhni atë që mendoni se nuk përket me të tjerët dhe ta shkruani më njëherë në 069 442 8873. Është Peruja. Atje ku kemi nisur tip atë shtrak shtrukun, se thash tikotaku. Është vërtet po, atje ku kemi dërguar shtrak shtrukun. E kemi paketuar për në Peru, e shitëm në Peru në një radio atje. Që donte ta blinde. Morëmi dorë të mirë me lekë. Si jena kënaqsh me ato lekë. Tani ideja është të shisim me ato. Pastaj lekë. Edhe blinde dhe poster me ato lekët. Po. Po, edhe kështu. Ende kështu. Pra cili nuk përket me të tjerët midis Perus, Kolumbis, Brazilit dhe Bolivis, dërgojnë atje dhe pastaj kur t'ju flasim në telefon do ju bëjmë një pyetje. Cila është pyetja? Po ti kush je? Po ti kush je? Dhe duhet të përgjigjesh si do të përgjigjesh. I paftuar. I paftuar. Po pak më shpejt se kaq. Pak më shpejt se kaq. Në kundërkohë. Okej. Okay, tani shkojmë tek një gjë vogël që lindi kështu si rastësisht. Duke qenë që u kthyem pas në kohë. Edhe njerëzit u pëlqen, unë e di këtë nga përvoja në radio apo ku duash ti. Nëse do shkosh te nostalgjia, njerëzit kur disen kanë shumë qejf flasin për të se cili do t'rregoj të vetat. Edhe ne donim që të luanim një klip të vogël nga një film, nga një telefilm, po e quaj kështu. Oktapodi. Dhe ju duhet ta identifikoni. Nëse luani me kuizin ton të paftuarit, atëherë keni përfituar 100 euro nga Kissdent, po ne do t'i japim 2 bileta kinemaje. Nga Cineplex, me që kjo është muzik filmi, ju duhet ta identifikoni. Një arush në këto. Gjithmonë ka, gjithmonë ka. Do një kal. Nuk e di kush është ky. S'm'duket Brezion njëri. Jo, Brezion. Sot jemi shumë të diskriminuara, nuk përfaqësohemi fare nga Brezion. Brezion ai di vetëm atë në Netflix. Po flasim për postera. Për këtë film se diim cili është. S'ka gjë. Okej, okay, po e di, pse ndjeni të përjashtuara goca? Hajde flasim për për telenovela. Me cilat? Jo, po shkojmë në familjen tuaj, nuk po them në kë jemi rritur ju. Shumë vonë. Sandokan. Do të dish ti Sandokani është paqë vjetër sa kjo. Po, pse jo? Lajmi ditës është. Dallet regjia me në. Më mirë jo. Po jo, mua. No. Nuk do, nuk jam. Maricuin, po thashë për Maricuin. I kanë parë lajmet, i kanë parë online, mos. Jo, po flet për Maricuin, nëse mbani mend që përplaset, u mbet kujtesën, pastaj vjen prapë. Përplas makinën, po. Maricuin, jo, me një dashuri. Unë jam te Ana Ciro dhe shokët. Ana Ciro dhe shokët. Nemi te Maricuin te Alejandro, te Garibaldi, Teresa, Rubi, gjithë të telenovelat. Rubi, njoh një Rubi, po s'është ajo gjë. Ka shumë bukurashë, ne flasim për atë Rubin. Jo, jo, s'është ajo atë. Tani vetëm diçka, ky është film vizatimor apo jo? Nuk është film vizatimor. Po se duket fix si film vizatimor. Ja dëgjoj edhe një, ndoshta. Tani mendoj si film si në telefon dikë që ka dërguar përgjigjen e saktë lidhur me kuicin ton të paftuar. Shikojmë se cila është ndryshe nga të tjerat këtu midis Perus, Kolumbis, Brazilit dhe Bolivis. Është ditë premte, lavdi Zotit. 7:45 minuta sapo vajti ora dhe kemi kohë. Okej, okay, mirë, shumë mirë. Atë na thon se mund ta bëjnë telefonatën tani.
Okej, okay, shumë. Ditë e premte lavdi Zotit. Dy ditë pushim, oj, çfarë do më nga jeta? Shkem ditë të premte. Njerëzit shkojnë në xhami. Jo, jo, të shkojnë nga lutëria. Jo, më shumë mirë. Oh, asta gjë më rë. Jo, e di, u shkrive. U shkrive. Sa mirë të ka bërë kjo emision. Ke qenë më serioze më përpara, tash buzqesh më shumë. Po shqyra Amanda, qesh i buza. Na qesh të shpirti Amanda. Asnjë lek s'na ka dhënë për këtë. Vetëm lek do. Po kërkoj në një gjë tjetër. E prem dhe lavdi zonë që ta bje me lek, që ta bje me lek. Kërkoj në një gjë. Mirë më njës. Mirë më njës. Si e? Mirë, faleminderit. Po qa bët? Duket sikur je në makinë. Po në makinë jam. E dëgjoj sfondin atje të rrotave. Po ku po shkon? Po çoj fëmijët në kopërzë në shkollë dhe pastaj në punë vet. Oh, sa mirë, shumë mirë. Po çdo ditë ky muhabet me ty. Fëmijët. Për ditë. Kopshti, shkolla dhe pastaj puna. E mirë se e premte sot. Po i keni ushqyer, është çuar gruaja bashkë me ty? Lavdi Zotit. Amen. Lavdi Zotit. Gjithë të adurojnë Zotin në Top Albania Radio. Dgjoj, doja të thosha, gruaja është çuar, i keni ushqyer këta kalamajse, ata janë. Gruaja është në gjumë. Po mund të jetë. Jo, duke qenë se janë të vegjël, konsumojnë mëngjesin në kopës dhe në shkollë. Ah, okay, kështu që janë pa ngrënë. Kështu që nxitoba. Se i kam. Atëherë, midis Perus, Kolumbis, Brazilit dhe Bolivis. Po. Cili është i paftuari? I paftuari është Brazili. Brazili. Pse Brazili? Saktë, po pse? Mendoj sepse Brazili flet gjuhën portugeze, ndërsa të tjerët kanë spanjishtën. E kemi, nuk e di. Vetëm gjeni dëgjojnë këtë program. Bravo të qoftë, është e saktë. Tani një pyetje. Po ti kush je? Po. Po ti kush je? Un jam i paftuari. Shumë mendove. Se për pak e bëri kasnelën. Ne griu zemrën. Edhe mund tash mos mbasaj telefonatën se kush merr telefon prapë diku tjetër. Atëherë si quhesh zotri? Unë jam Edmondi. Edmondi që qënë vajzën dhe djalin në kopërsh në mëngjes. Si qdo Edmond tjetër në këtë botë. Edmond, qëfar poster i ke patur po, në adoleshensën tënde në dhomën e gjumit, nëse kishe një dhomë? Po, kam pasur më shumë pjesën e futbolit, po jo ndo një gjë, le të themi, specifike. Më shumë akozionale, qëfar dilde? Okazionale po. Roberto Baggio. Roberto Baggio. Roberto Baggio. Il Codino. Niko ka patur një poster të Roberto Baggios, edhe unë i them sa burr do ishte të kesh një Baggio, do t'ia vësh emrin Roberto Baggio. Roberto Baggio ja më e mirë e djathit në Shqipëri, Roberto. Kishte shumë shumë faleminderit. Edmond ke fituar 100 euro nga Kiss Dent. Është një klinikë shumë e mirë edhe për fëmijët, mund të pastrojnë dëmbët atje, mund të bëjnë gjëra shumë të mira, ndodhet këtu pranë në qendër të Tiranës, kështu që. Nxito se i mori uria. Po, bravo. Tani unë faleminderit. Ciao, gjithmirat. Kam pasur një shok nga Durrësi. Gjithmirat. Edhe për ty. Ai ishte i e adhuronte Roberto Baggion. Kishte shumë poster atë Roberto Baggios, kishte një statuë Roberto Baggio me qirinjën ti që po kështu. Jo, kjo s'është vërtet pjesë. S'është e bërë. E mori fjalë pastaj. Kishte një poster, më thot një ditë, e kam fatale, kjo është histori e vërtetë, hajde të tregoj gjë. Edhe kishte bler një karton nga ato që qëndrojnë në këmbë ku Roberto Baggio ishte sa Roberto Baggio në këmbë. Më thënë ishte mbi 1.80 ajo gjëja. Karton kështu life size, që quhen, e kupton? Po, që rrinte dhe e mbështetur ajo kështu, edhe kishte tani Roberto ishte në dhomë. Ka luajtur me Milanin, ky ishte milanist me tatuazh të Milanit në ballë, që themon. Në periudhën e artë Milanin patjetër, patjetër. Ka humbur futbollistët më të mirë. Po s'ka luajtur vetëm me Milanin, s'ka luajtur edhe me Interin, edhe duke ka luajtur me Juventusin, unë s'kam qenë tifoz i Baggios, por mbaj mend që humbi penaltin kundër ishte Itali-Brazil. Edhe ishte finali e Kupës Botës. Edhe Roberto ka qenë 94, nëse zgaboj, më korrigjoni nëse gaboj, po ishte në Amerikë, bëj botrori atë vit. Dhe në finale Italia përballë Brazilit, Roberto Baggio, më i miri, edhe king shumë i bukur kështu se ishte. Tani që ka bërë edhe më i bukur, se po shikoj ca foto. Ja, shikon, ja. Tani sa i mirë shkrim, tani zbulon. 57 vjeç, po shen ka mirë. 57 vjeç, është shumë djalë mirë. Shumë djalë, edhe është vërtet është një njerëz i jashtëzakonshëm Roberto Baggio, po ka qenë lojtar që kishte qejf ta shikoje. Jep verdiktin tënd. Si do të bëj? Po un kam qenë fanca e Kakas. E kujt? E Kakas. Jo, jashtë. Kaka, ala medjali. Më mirë Baggio, radja. Kaka e mirë ka qenë, po Roberto Baggio është nivel. Unë e shkreta?
Kakaja na mbeti. Kakaja na doni. Okej. Shumë mirë. Jemi shumë vonë, jemi shumë vonë, na thon duhet bëjmë rekrutimin, duhet bëjmë duhet shkojmë edhe në banjë, pastaj se duhet të pimë kafe. Hajde, hajde, shpejt, shpejt, shpejt. Jemi gati. Tiko. Oh yeah. Mbaresa për sot është ta. Ta. Del? Ta. Si ta i? Ta ta. Del, del, ta, e, asi, kur del, ta, ja bën. Se që ja bën fëmijët e vegjel. Ta, ta, pikabu. Ta. Që që duham fjallë që marrën me ta, dërgojnë në 069-442-8-4-3, 069-442-8-4-3.